Autoriteti portual Durrës bën të ditur se porti i Durrësit ka vijuar aktivitetin e tij të përditshëm me ritme të qëndrueshme dhe pa asnjë problematik të evidentuar në të gjitha hallkat e operimit portual. Pavarësisht rreshjeve intensive dhe problematikave të regjistruara, situata është në monitorim të vazhdueshëm dhe po menaxhohet në mënyrë aktive për të garantuar funksionimin e sigurt të shërbimeve. Sipas njoftimit nga Autoriteti Portual Durrës, infrastruktura e portit përfshirë rrjetin energjetik, hidrik dhe sistemet mbështetëse teknike funksionojnë plotësisht, gjë që ka mundësuar ofrimin e një shërbimi të pandërprerë për pasagerët. Shërbimet e emergjencave dhe sigurisë portuale janë në gatishmëri, duke monitoruar situatën për të garantuar sigurinë, ndërsa stafet operacionale kanë vijuar punën pa hasur pengesa në terren. Aktiviteti tregtar ka ecur sipas planifikimeve me të gjitha ngarkesat dhe shkarkesat që po realizohen në kohë, çka ka ndikuar pozitivisht në ruajtjen e ritmeve të logjistikës dhe zinxhirit të furnizimit. Autoriteti Portual Durrës thekson se të gjitha terminalet operojnë normalisht. Lidhur me lëvizjen detare, tragjedit e nisur mbrëmjen e kaluar nga portet italiane kanë bërritur në oraret e programuara. Proceset e përpunimit, zbarkimit dhe imbarkimit të pasagerëve janë zhvilluar pa shkaktuar vonesa. Porti i Durrësit vijon të mbetet një nga pikat më të rëndësishme strategjike të transportit dhe tregtisë në vend, duke garantuar siguri, efikasitet dhe një shërbim të pandërprerë për të gjithë përdoruesit, pavarësisht kushteve apo volumit të lëvizjeve.